studio emision opinion si çdo të thënë marr mërkur në orën 22 dhe tejnë në orën 21. Shqipëria më sfundi ka njohur konkurrentët e saj ose kundërshtarët e saj në grupin në finalen e kampionatit evropian Gjermani 2024. Duket se nga shorti i hedhur ka një lloj ndarje të opinionit publik, vështirë se mund gjejë një short pra më kompetitiv ose më i vështirë, por nga ana tjetër ka dy shikime për të. A ishte ky shorti më i vështirë që kemi apo nga ana tjetër është një short që na jep një lloj mundësie për të qenë sërish në qendër të vëmendjes me të mediave botërore, por edhe për të dhënë një mundësi më shumë për Shqipërinë në rast të një rezultati pozitiv. Ajo që njihet nxir pak pas spinës time njëshit, lutem, është fakti që Shqipëria do të luajë kundër dy kampioneve të botës dhe kundër një nën kampione bote. Pra përball Spanjës, kampione botës në 2010, përball Italisë, 4 herë kampione botës nga 1934 deri në 2006, përball Kroacisë, nën kampione botës në 2018. Shqipëria, e cila duket se mbriti në finalet e kampionatit evropian kësaj here, e para në grup dhe me një ecje impresionuese me përshtim të dy ndeshjeve të fundit, është njëkohësisht dhe ekipi për të cilin të tre ekipet që renditen përpara nesh në grup. Pra për momentin kjo është vetëm një renditje si pasojë e hedhjes shortit në UEFA. Të tre ekipet e shohin ndoshta si ekipin më me frikë. Duket sikur Shqipëria s'ka më asgjë për të humbur. Ky është njëri shikim, por shikimi tjetër është ajo që Shqipëria ka ende shanse të bëjë një surprizë tjetër. Ne do të fokusohemi te shorti evropian, i cili do të transmetohet që nga data 14 qershor deri në 14 korrik në televizionin Klan. Pra do të jetë në Klan, do fokusohemi tek shanset e Shqipërisë, çfarë ka ndodhur me këtë short. Ka qenë debati kryesor, si diskutimi kryesor i këtyre ditëve me 7 të ftuar në studio. Do jemi rreth 55 minuta në transmetim. Ndërkohë që në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë ne do të lançojmë sot një bashkëpunim të ri të emisionit Opinion dhe televizionit Klan me emisionin 31 minuta. Është një emision që organizohet nga Qendra Shqiptare për Gazetari Cilësore në bashkëpunim me ambasadën e Shtetit Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Është një emision investigativ, analitik, i cili do të ketë 18 puntata, 36 histori. Historitë janë 15, 1 dhe 16 minuta tjetra, pra dyja bashkë përbëjnë 31 minuta, do të transmetohen 18 seri gjatë gjithë këtij viti, sikurse thash 36 puntata. Në dy puntatat e para ne kemi ideja kryesore e emisionit 31 minuta është të mbuloj një pjesë po e quaj të pambuluar të medjave shqiptare përmes hulumtimit, analizave, shikimit gjërave, kryesisht fenomene politike, ato që lidhen me korrupsionin, fenomene tjera që shumë herë nga mediat janë shkaluar ose për shumë arsye do të jenë të fokusuar, do të jenë fokusi i këtij emisioni. Ndërkohë që në dy emisionet e para kemi dy histori interesante do t'i prezantojmë pas. E para është janë përgatitur dy gazetaria Denada Kola, është një rrugëtim i mënyrës se si marrëdhëniet me publikun kanë ndryshuar në Shqipëri, që nga diskutimet e para politike, kur palët përplaseshin, kur ishin më të hapur përballë mediave dhe gazetarëve, deri tek momentet e fundit ku duket sikur nuk ka asnjë lloj dhënie përgjegjësie. Ndërsa emisioni i pjesës së tretë, pra kjo do jetë në pjesën e dytë të pjesës së tretë, lidhet me një trend krejtësisht të ri në Shqipëri, i cili sidomos vitin e fundit u kthye në dominus ai Airbnb-ve, të cilat po konkurrojnë hotelet dhe në momentet e rritjes turistike të Shqipërisë janë kthyer në një lloj zgjidhje për të pritur sa më shumë turistë në Shqipëri. Do jem pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë, po do t'i ri prezantoj edhe një herë më pas. Ndërkohë që për emisionin e sotëm un kam 7 të ftuar në studio, thash do jemi rreth 55 minuta. Ndërkohë, ngjarje tragjike të Kosovës dhe Maqedonisë, ku humbën jetën një grua dhe një vajzë, thuajse adoleshente, dhe që kanë qenë në qendër të vëmendjes për arsye të mënyrës si kanë ndodhur ata, pra vrasja e Lirdona Ademit në Kosovë dhe një 14 vjeçare në Maqedoni, madje një ngjarje e cila tërhoqi vëmendjen sepse tentoi të kthejë një përballje gati-gati etnike në Maqedoni. Do t'i trajtojmë nesër në mbrëmje me disa materiale interesante dhe ekskluzive. Tash, un kam sot për emisionin rikthehemi sërish tek Shqipëria 7 veta tur studio Pejana Elezi, gazetare sportive. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Sidorela Gjoni, gazetare Euronews Albania. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Sabina Mete, gazetare sportin RTSH, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Uvil Zajmi, gazetar sportiv, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Si erdhi dita Uvil? Shifje italianët gjithkohon atëre. Se ra tani të erdhi Italia të shofi Shqipërinë. Brezi tim ka qenë një ëndër e jashtëzakonshme, nuk patëm fatin. 7 herë erdhi Gjermania. Ti mos u qaj se të patëm fatin me lutë me Italinë. Absolut, deri në vitet 90 nuk patëm biletë më vonë, nuk patëm fatin asnjëherë. A se kemë ndonjë herë që Shqipëria do bën tek? Asnjëherë, një befasie madhe për mua dhe brezin tim. Do të pyes më pas se për këtë të mora, thash Uvili është i vetmi që e kujton ta mamat. Faleminderit. Orges Shej, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ish futbollist.
i komtares, Alban Gjani, gëzdar sportiv, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur, dhe Ilir Shulku, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Shulku ishte i pranishëm në gjatë hedhjes shortit, mundoj qeshte që të regoj sa më entuziast me shortit, më fakt nuk mu duke se ishte ashtu. Apo jo? Jo, realisht po. Ajo, busqeqja ime aty të shortit, në fakt, ishte se... Ga sikleti? Jo, për para shortit, po e thoi atyre që ishim kraj që nuk kam qeftë që të nabi Spanja më short. Dhe këndoni, nuk kisha qeftë të binte Spanja. Ti dhe nuk kam qeftë nabi Spanja, ra Spanja, duka thasë kemi qeftë nabi Italia, ra Italia, Kroacin se kështë pas njëri në sapë, njëse është më e sikletëshmja nga gjitha. Më fa, grupi Shqipëris, në zire dhe ja ky është momenti paka shumë kur po i dhe i shorti, grupi pra dhe njerë ka Spanja në kryeti, ishte Shqipëria e dyta, Kroacia e treta, dhe te e katra që mund të kapte një ekip më dobët, shkoj kapi atë që zduaj, pra Italinë. U quajt grupi i ferrit, po të shini dhe mediat ndërkomtare italiane, spanjole, por edhe ato gjermane dhe britanike, këzdojnë grupë ferri, po nga ana tjetër është një grupë ku Shqipëria vjen në qëndër dhe mëndjes më shumë se në gjdo loj grupi tjetër. Kalendari ndeshjeve të lutem nxirr pak dyshin, kalendari ndeshjeve është me 15 qershor në Dortmund, ndeshja parë hapse me Italinë, si pas personave të UEFA-s ishte ndeshja më e klikuar për të qitur bileta që në orën e parë mbas hedhjes shortit, pra e para e më e klikuar e gjithë kampionatit, e gjithë shorteu të finaleve të Europianit, me 19 qershor në Hamburg, Kroaci, Shqipëri, përballja e parë midis dy ekipeve, s'kemi pasur as zyrtare as miqësore, dhe 24 qershor, Shqipëri-Spanjë, ndeshja e fundit, këtu të paktën kemi pasur fat që na ra Spanja në fund në stadiumin e Düsseldorfit. Shqipëria njeh mjaft mirë Spanjën, ka një njohje gjysmake si sa u vili me Italinë, pra nuk ka pasur shumë ndeshje, nuk ka një mosnjohje plot të Kroacisë. Me Spanjën kemi një dy gjëra interesante që mund t'i shohim, të lutem. Ky është goli i parë kundër Spanjës që ne kemi pasur, më pa katrën, është vidi 1986, gjashta. Omuri brenda zonës. Minga. Minga. Është stadiumi Qemal Stafa, është përballja e parë e Shqipërisë me Spanjën, 2-1 për spanjollët, në mos gaboj apo jo, Vila. Mos e vërtet, kemi shënuar golin e parë. Ne shënuam parë, 1-0. Pastaj kemi psuar dy gola fatal, që edhe vetë spanjollët nuk e kanë besuar për golet që shënuan. E pa, jo, me ne gjithmonë se besonin, po puna është që shtonin. Po ka qenë nga ndeshjet më të bukura që është zhvilluar kjo, unë gjykoj që edhe Shulku e mban. Vili, i përket asaj periudhe, po flet për atë periudhë kur po të hanim 2-3 gola qeshim mirë, nuk ishim në rezultat keq. Në fakt, ndërkohë me Spanjë, Shqipëria ka regjistruar dhe një nga disfatat më të mëdha të historisë së saj, por jo vetëm disfatën më të madhe të historisë së saj, po dhe një histori tronditëse, më nxirr pak pesën, të lutem, është kjo kronik, po ta dëgjoni, ngrija pak zërin. Në 9-0 mund Shqipëria në Sevilje, në 19 vjetor të vitit 1990, por që është më e çuditshmja, ekipi kombëtar nuk mbli dhe i dot, sepse dikush ju kishte dhënë lojtarëve që po kërkua strehim politik mbas ndeshjes nuk e fitoni, duhet ta fitoni, duhet ta kërkoni para ndeshjes si fitoni strehim politik dhe Shqipëria nuk bënte dot 11 lojtarë për t'i futur në fush. U negociua me Federatën Spanjolle të Futbollit në atë kohë që të hidhej poshtë kjo ide, pra mund të luani futboll siç thotë edhe komentatori, ekipi tjetër pra rreth 21 vjeçare të tjerë kishin kërkuar strehim politik. Shulku diske qenë në atë ndeshje, ëh? Jo. Nuk e mban mend si ndeshje? E mbaj mend patjetër. Ishte një nga shpartallimet e Shqipërisë, pak as futbollistët vetë nuk e dinin ku do përfundonin mas ndeshjes, ku do iknin dhe çfarë ndodhte me ta. Ndërkohë që kemi pasur një ndeshje tjetër me Italinë, është ndeshja e parë zyrtare me Italinë, nxir pak 6-të, të lutem. Kjo ka qenë Spanja e Butragueños, ë. Ktu jemi në Palermo, po në Palermo. 2-0, më pas Italia ka fituar edhe 1-0 në Shkodër. Kto janë dy përballjet? Kjo është pra përballja me Italinë, përballja e parë po e quaj zyrtare me Italinë, përballjen e parë zyrtare me Spanjën e vendosa, sikur se thash, vendosa edhe katastrofën e madhe të Shqipërisë me Spanjën, që ishte 1990. Shulku, kush është ekipi më i vështirë që kemi përballë? Me Spanjën kam përshtypje se nuk e shef topin kur los me ta. Me Spanjën, në fakt, atë që nisa me thënë fillim, që nuk kisha dëshirë që të binte Spanja për këtë arsye që ju po thoni që mënyrën se si luan Spanja, mënyrën e qarkullimit topit, vë në vështirësit pothuaj se gjithë ekipe më të mdhaje dhe ekipe më të mira në botë, jo më ne, po
Italia gjithashtu është një ekip shumë i mirë, por te ky grup nuk ka ekipe të leta, janë të treja të forta. Sigurisht Asnes jemi letë. Asnes jemi letë. Edhe Spanja dhe Italia, siç e tha dhe ju dhe mediat, të cilat e cicconin dhe ne nuk na quajnë të lëviz mas spinës time slide show-un e mediave spanjolle dhe italiane. Tani nuk na quajnë një ekip i lehtë, ajo koha që ju that që psonim nga 9 gola, 6 gola kështu më radh ka ikur. Ne jemi bërë një ekip shumë i vështirë, ne jemi bërë një ekip megjithatë relativisht i panjohur për të gjithë, se një moment që fola aty me Buffonin tha ne s'dim pothuajse asgjë për Shqipërinë. Ndoshta se ka njohë Buffoni, po të tjerë njohin shumë mirë momentin. Po si, për momentin, për momentin. Ne jemi një ekip që kemi thyrë parashikimet. Asnjë nuk besoi që nuk mendonte që kur është hedhur shorti i eliminatorëve, na konsideronte ne që do të kalojmë grupin. Na konsideronte ne që do të dilim të dytët apo të parat në grup, që do të rrifnim, do të mundim Çekin, do të mundim Polonin dhe kështu me radhë. Nuk i kemi mundur përpara prej ndeshjes as Çekin, kemi patur gjithmonë rezultate jo të mira, as Polonin, kështu që jo në historikun ton. Po. Dhe gjatë këtij historiku mi fjalë kemi patur rezultate negative. Ajo kohë tani mendoj që është mbyllur, ne bëjmë rezultate pozitive, bëjmë lojra të mira, kështu që duke lidhur me këtë ekipe ne në këto eliminatore i thyem parashikimet. Ndoshta mund t'i thyem edhe këtu te në çkuptim ndoshta mund t'i thyem edhe këtu. Ndoshta që paraqitja jonë do të prishim punën e ekipit, ne do i prishim aty është e sigurt. Po ne po i prishim punash apo do i rregullojmë diçka vetë. Ne po i prishim punë një ekipi aty, ne do të thotë që jemi kandidat për ta kaluar grupin. Sepse edhe ato janë ekipe që dhe me njëri tjetrin do kemë përplasje. Sepse secili do përplasë do të lëri pikë gjatë grupit. Do lëri pikë edhe me ta. Kroacinë ke frikë? Patjetër që po. Por nuk është ajo Kroacia e që ka dalën kampione e botës, sepse ndrimi i ciklit në ndrimi i ciklit të lojtarëve. Po dhe Spanja nuk është ajo që ka Kroaci, qenë në ka mënyrë tjetër loje, në fakt. Spanja është e njëtrajshme me të gjithë brezat që ndron. Po. Ndërsa te Kroacia janë 3 lojtarë, 4 lojtarë, të cilët nëse do të mungojnë ose nuk do të jenë në formë, ndikojnë shumë në ekipin e tyre. Me një bisedë që pata me një nga stafit Kroacisë atë tha, ne jemi në ndrim të ciklit të lojtarëve dhe ndoshta shpeshherë kur ndrohen lojtarët titullar, lë gjumë në ekip. Dhe një pyetje të fundit, është vërtet që ekipi ynë, e dëgjova pak nga Silvinho që ekipi ynë është më i motivuar me ekipet e mëdha? Patjetër. Patjetër sepse vjen natyrshëm nëse do të binte, po themi, po marr për shembull një ekip Slovakia, do të vonte Shqipëria me Slovakinë. Unë kam qenë lojtar vet, Gesi ka qenë lojtar vet, është tjetër adrenalin që ka lojtari përball Italisë, Spanjës. Dhe tjetër përballë. Jo, ne kemi treguar, vetëm me Gjermaninë luani mirë përpara. Vetëm me Gjermaninë i kishim ndeshjet spektakolare. Po edhe me Gjermaninë, me Norvegjinë, me kemi luajtur me ekipet tjera. Jo, flas me Gjermaninë përpara, ndeshjet më të hershme. Më të hershme un kam luajtur për vete 3 herë kundra Gjermanisë. Dhe motivohesh më shumë? Patjetër që po, është e padiskutueshme. Është adrenalin tjetër. Kështu që nuk ka trajneri nuk ka jo nuk ka, po nuk ka nevojë të merret me ekipin për ta motivuar. Plus një ndeshje është 90 minuta, nuk është më që kështu që ne kemi të paktën ndeshje me Italinë, qoftë dhe me Spanjën, po 7 lojtarë tan se mos bëj historikun e lojtarëve. Të gjithë luajnë në ligat më të mira të Europës. Kështu që besoj do të jetë përballje shumë e mirë. Zajmi, kë ke më furi nga ekipet? Unë Italinë. S'është më jo Italia që kanë mend. Jo, Italia sepse jam shumë dakord me çfarë tha Shulku, Spanjën e njohim, Italia është një skuadër që nuk donte asnjë ta kishte në grup. Sepse është një skuadër me një potencial të madh, një skuadër me histori, një skuadër e surprizave. Atëherë kur Italia mendohet që mos tjetë më dobët se çdo ekip tjetër, Italia ka marrë Kupën e Botës, ka dalë kampion Evropës. Me 3 barazime ka dalë kampion Evropës. Pra dhe konsideroj ekipin më të vështirë se askush nuk e parashikon se çfarë Italia do të kemi. Nëse Spanjën ja njohim edhe pse nuk i luan një ndër lojtarët kryesorë të dëmtuar, që është një humbje e madhe për Spanjën për këtë eveniment, por që Italia është ekip jashtëzakonisht i vështirë, jo për ne, por për Spanjën dhe për Kroacinë. Por shumë e shumë arsye sepse siç thash, që Italia është një përveç traditës që ka, është e paparashikueshme. Po për ne kë ke frikë më shumë? Cilët nga ekipet? Si për ne? Domethënë për ndeshjet që do bëjmë ne me këto 3 ekipe, se dhe Italia dhe për Spanjën dhe për Kroacinë është e vështirë. Po sigurisht ne nga 3 ekipet kë kemi problemin më të madh? Po do të më që me Italinë të parën. Italinë të parën. Po që me Italinë, që me Italinë të parën sepse ti me kë do jesh tifoz një herë? Është tjetër kjo simpatia. Se po i vjen rrodhën. Problemi është i tillë, sepse simpatia, pasioni ndër vite me Italinë do ti. Ndër vite është ka shtjetër gjë dhe fanella ngjyrat aq më tepër. Nuk e thon kur sepse nuk jam në zemra ta thotë. I vjen rrodhën pra. Po një mund ta thuash? Do ta themi, po si mundet ti beson të thuaj që nuk është ska dyshim. Dgjoj, ai ka të drejtën që gol të bërtasi për dyja skuadra.
si mund të jemi kaq pa fat, domethënë një herë në jetë që ne dalim të parët në eliminatore. Jo, s'është hera parë, nuk është hera parë. Jo, po më më ideja tani. Të parët në eliminatore dhe të na bjerë ky grup. Sigo, problemi është me dalë të dytët. Problemi është i tillë që unë do të them diçka që duke qenë që jam një brez i pak më të vogël. Po jo, të vjen dhe radha ti jesh në një grup me Spanjën, Italinë, Kroacinë, dy kampione bote, një nën kampione. Kjo nuk është gjë. Edhe në kampionatin, edhe në kampionatin evropian, apo hyra atje nuk ecet më mirë. Sigo, edhe në Europianin e 2016-s ishim me grup Francën, Zvicrën, Rumaninë, por Rumania s'ishte ditët më mirë. Por që unë duke qenë që jam një brez i pak më të madh, dhe që kam padur mundësin të përjetoj sfidat e mëdha, unë... Uvil, ti e brez më i madh, edhe unë e majmen pagat ko, ne jemi të maruar, se ne kujtojmë sa shumë rifemi, ne çdoj gjë që na vjen afër, e kemi krahasimin shumë dulët. Është komode që të luash në një loj, pra mundësia që t'jepet, që arrin të luash në këto evenimente të tilla. Po ti ke sot 7 lojtarë të seria. Por, shiga, unë kur i referohem ekipeve kontare përfaqësuese, që përballet me Gjermaninë, Irlandën e Veriut, sfida të jashtëzakonshme. Sot është pak më komode, është më luks që ti të marrësh pjesë në një European, luash me Italinë, luash sepse raportet kanë ndryshuar për shumë arsye. Po për gjithë ekipet, jo vetëm për ne, por mos harrojmë që Italia nuk rritet dot Maqedoninë, duhet të kesh. Mos e vërtet, pra raportet kanë ndryshuar për shumë arsye, ngushtuar shumë diferencat. Por që ka më ekipe të mëdha të vogla. Pra rikthehem me një lloj nostalgjie e kohës, ekipeve, lojtarëve shqiptar të atyre viteve që nuk patën mundësi, edhe pse ishte një breza të jashtëzakonshëm, nuk patën mundësi për. Kishin kputca. Ndjes pas të Alfred Ziaj thot thira gjithë ekipin kur dola nga Austria në pushim që mos u fotografonin fotografët kucës e kisha të lidhura me tel edhe miqte miqte arbitri nga ndeshja. Do të regoj një detaj shumë vogël. Para një jave, në një takim që kam qenë rastësia e solli që të takohem me lojtar personalitetet futbolit, sportit Jugoslav. Një ndër to ishte Fas Dagić, kapiteni e ekipit Jugoslav që ka ardhur ka luajtur në 67-ën në Shqipëri. Po, edhe. Dhe më tha dy gjëra. Tha ju keni pas një futbollist jashtëzakonisht të madh, siç ka qenë Panajot Pano. Unë u befasova se ta dëgjosh kënë 18 vjeçar. Unë tha kam luajtur në Shqipëri dhe edhe në Jugoslavi me ekipin tuaj. Dhe sot i tha gjej rastin që ta them ty. Të falenderoj futbollin, sportin shqiptar që në jetën time më ka bërë dhuratën më të çmuar. Mora pjesë në finalet e 68-s në kampionat. Po, se Shqipëria eliminoi Gjermaninë. Por, unë të shikthem, të eliminoja Gjermaninë ato vite, nuk ishte, pra, barazojmë me George Bestin, Irlandën, barazojmë me Gjermaninë, raport me çfarë ato kishën, të kuishim ne. Po, pse kap dyti, pse s'kap që umbëm 18-0 me Gjermaninë, 15-0 me Austrinë, 15-0 me Austrinë, 16-0 me Gjermaninë. To si logaritik, logaritik një barazim. Problemi është, po, Gjermaninë ti s'mund barazoje për shumë arsye në ato vite. Humbe 11-0 me Gjermaninë. Ja, shive ekipi kombëtar, shive që ka ikur, po ikën për të bërë ndeshje me... me Çekoslovakin. Këto video sa herë kanë ndeshje të bukur. E di sepse këtë tregon shumë bukur. Tani u vilit si fundim për këtë bëhet vetëm lig. Për Shqipërinë një herë së pari. Po, tani sa nuk beson. Po së pari, po së dyti. Pastaj s'kam një preferencë. Sigurisht që Italia është në preferencat tona të brezit time të që ju e dini shumë mirë. Se si, apo jo. Ishte më emocional. Edhe nuk do të thuash ta mamë këtë që. Ishte më emocional Europiani i parë, se sa kjo Europiani këtu. Sepse Europiani tani është më i mirë ndoshta futbolistikisht për ekipin. Pra, futbolistët, niveli, loja, ndeshjet, eliminatoret. Ja, mund të themi. Edhe, ndërsa i pari, e para, Europiani i parë ishte ndeshja me Serbinë. S'poj për sëris, që ndodhi. Pastaj, në grupe e Zvicra, edhe ishte më emocionale si Ballkanas që jemi jetuar më shumë dëshirë të tjerë me radhë. Ndërsa ky European që të eliminatoret ishte më i mirë, mendoj unë, Albani mund të më korrigjoj. Unë e kam thënë që unë doja të ishte kualifikuese botërori. Zëvendin e parë shkonin botërori ka më të vështira kualifikuese. Mirë, sa varet edhe nga grupi. Por ishim shumë mirë në ndeshje. Po ishin këto kualifikuese botërori. Në këto eliminatore ne kemi qenë shumë mirë se sa eliminatoret atëherë. Po absolutisht. Jo. Patjetër që kanë. Megjithatë, patjetër dhe gjithë ja. Emocionalisht ishte më fort. Në finalet e Europianit të 2016-s ka bërë 3 ndeshje ndoshta më spektakolare të historisë së saj. Po tash po flasim për eliminatorë apo grupi. Ato i ke parë tani, këto grupi se ke parë, kështu që ose ndoshta ka të bëjë se unë e shifja kombëtare nga më pranë atëherë. E di çfarë ndodhi, jo, ndodhi kjo që ne e siguruam që me check-in 100 tetor.
pak a shumë. Pra, pristim, merim ato pak sa na duhej. Nëntori ishte shumë soft, shumë i lehtë në kuptimin e emocioneve. Prisim vetëm që të zyrtarizohej dhe kjo ndoshta mund ta kishte ulur pak atë. Por përderisa e ke provuar një herë, e ke gjetur shtegun ku ke kaluar, hera e dytë ishte ndeshja me Zvicrën, u bë gjyqi. Po, përballja xhakave, emocionet duhet të shohësh. Duhet të shohësh mbas të shkosh, se është pjesë e rrugëtimit. Se edhe pjesa me Italinë mund të jetë shumë emocionale. Nëse ndeshja del mirë emocionet. Nuk është se kemi në i vlla të italianëve të ekipit jon, siç ishte për shembull rasti xhakave atëherë që bërin namë. Ajo më shumë. Më mirë më shumë për shtypje. Ajo çështja e vëllezërve sa ndeshja. Pak aty humbish edhe ngashin. Tani do kemi përballje të shokëve të skuadrës në klube që do jenë kundër kombëtarë në futboll, se s'është një gjë, është një ndeshje ke të tjera. Po ana si u duk Shorti? Unë blendi faktikisht e gjitha të gjithë kundërshtarë që do na binin, doja shumë binte Spanja, po, doja shumë binte Spanja si tifozë e Spanjës që jam. Nëse Buffon nuk e njeh Shqipërinë, Luis de la Fuente e njeh shumë mirë sepse ka luajtur me U21-shën e Albambushit në kohën ku ka qenë dhe Seferi dhe Bari pjesë e U21-shit, kështu që faktin dy lojtarë ai i njeh shumë mirë. Shorti sigurisht është shumë e vështirë, shumë i bukur dhe në fakt duhet të shohim të anën pozitive, kam përshtypjen se tani me kundërshtarë Spanjën, nuk është njësoj si të luash me Italinë, me Spanjën, me Kroacinë dhe të luash me Slovakinë për shembull apo nuk e di. Nuk do kishte të njëjtin emocion dhe aq më tepër që lojtarëve këto do t'i shërbejë shumë më tepër. Që duhet të shohim pak edhe kë ke më shumë frikë nga treja? Spanjën. Spanjën. Edhe pse në fakt Kroacia blendi ka moshën mesatare më të ulët të grupit. Ka 27 vjeç, ajo Kroacia që ne... Ja rrit njëri sa për gjithë bashkë. Po, ja, atë mendoja edhe unë dhe sot për kurset po e lexoja, sepse mendoja nga Modrić, nga Vida që është 36-37 vjeç, diçka e tillë. Por jo, Kroacia nuk më shumë duhet. Ne ka që kemi moshën më së tepërt. 37-38 diçka. Edhe ne ka që kemi moshën më së tepërt. Neve kishim 27.8, njësoj me Italinë, ndërsa Spanja ka 27.2. Edhe ne jemi domethënë pothuajse në të njëjtën teknologji. Kemi disa lojtarë të vjetë dhe shumë trim pastaj. Por ne kemi ju e dini historinë e Roger Millës, kishte lënë futbollin, e thirrën që të ishte ndihmës trajner në kombëtare, pastaj e pa veten mirë në formë, hyri në urën kombëtare dhe bëri edhe dy botror mbrapa, bëri jo vetëm 90, por bëri edhe 94. Edhe shnoi gol. Me që me Kroacinë e si më përballur asnjëherë, me Spanjën kemi humbur të 8 përballjet, me Italinë kemi humbur të 4, ta le shpresojmë paktën që me Kroacinë do shënojmë fitoren e parë. Me Kroacinë. Po. Jo, unë them ti syrin të shifra. Ti syrin të shifra. Tani, sa për informacion, 35 skuadra kanë provuar të marrin pjesë në një fazë kampionatit nga Europa, vetëm 35 shtete kanë qenë pjesëmarrëse të paktën një herë në kampionat. 10 prej cilave kanë arritur të fitojnë. Në grupin ton, ka një afërsi, Spanja është 8-ta në botë, Italia është 9-ta në botë, Kroacia është 10-ta në botë, ne jemi 62-tët. Për sa i takon vlerës, po kërkoja sot në Transfermarkt për sa i takon vlerave. Spanja shkon diku tek 800 milion vlera skuadrës, 820, Italia është diku tek 580, tek afër 300 milion që të është skuadra kroate, dhe Shqipëria është 82, po duke futur dhe brojën që në atë rënditje nuk ishte që vlen diku ke 30, po themi 110 milion, e kalojmë 100 edhe neve. Pra diferencat në vlera janë të frikshme. Por, për mendimin tim, Spanja, që une kam ndjekur, Sidorella Aldini e kam komentuar... E gjithë Gjermania vlente më pak se Messi edhe i futën 4 gole Argentinës. Për mua, Spanja nuk është e nivelit që ka qënë, ka Rodrin, që nga mesëshorët më të mirë të botës, por Rodrin, për mendimin tim, nuk është as Iniesta, nuk është as Xavi. Kjo është të tashosh gotën gjusën bosh për gjitha të ekipe. Nuk është më David Villa, nuk është më Fernando Torres, nuk është më Del Bosque. Pra, kjo është një grupë, oke, interesant, po... Edhe Arabia Saudite mundi ekipin që u për kampion bote. Po, kjo është Spanjë, nuk është ajo. Italia e 1001 problemeve, me zortë madhë u kualifikua, mund të kishim Ukrajinës o dhe jo Italinë, kanë problematikat e tyre, është një skuadër që do t'i mungoj Tonali, dhe për të kaluar te Kroacia, që ka këtë brezin e gjyshërve, nëse mund të them. Ata janë ekspert, por kanë përshtypjen që janë në fundin e kurbës të këti cikli të bukur dhe të sukseshëm që ka. Vjeti ishte kampionati botror, dhe unë prapë them që Kroacia nuk ka të krahasuar më të vjetshmen. Plus dhe vetvetiu ngopja që mund të ketë skuadra kroate. Për mendimin tim, është si pas vlerave. Dhe një shansi mirë është që ne Spanjën e kemi ndeshjet fundit. Mendoj që Spanja, me nivelin që ka... Jo, për mendimin tim është, mendoj që mund të jetë më mirë.
gjitha energjitë, forcat tek Italia, në një ditë të mirë tonën dhe jo të mirë të kundërshtarit Italisë, që e ka treguar që shpesh ka luhatje, ne mund të përfitojmë. Me Kroacin, dy skuadra ballkanase, me popullsi ti mund të më ndihmosh, jemi pak a shumë aty aty. Okej, okay, niveli. Varet me apo patikurit. Por jo. Shikoj, kur thua Spanja, Italia, ti arrin ti gjesh ato lojtarët e formacionit. Kur thua Kroacia, ngelesh te Modric, Kovacic, Brozovic. Po, por eliminojnë Brazilin në Kupën e Botës, kështu që po pra po. Them para një viti me këtë vezi kaloi një eliminatore përpara, pastaj po pra, është edhe është pun fati ai një çik. Po dhe tani ka pas probleme, mundi Wellsi. Mundi Turqia brenda në Kroaci. Në këto politikuset Turqia ka ekip shumë mirë. Po. Turqia ka këto eliminatore, do të thënë finale. Po fitoi brenda Zagreb. Prandaj po them që nuk është më ajo skuadra e fitonte grupin, e kalonte me një barazim apo. Pra dakord se ti po përmend Modrić edhe këta. Tani në një ditë të mirë me pasionin, ne nuk kemi ajo që na mungon neve, nuk e kemi ato yllin që e kanë ta. Tënd ke bër vetëm një gol në një kompeticion të rëndësishëm. Po. Mund të flasësh kështu për këtë. Po njëherë kemi lut. Si ta bëj, sa gola do të bëj? Jo, ti ke luajtur 3 ndeshje atje, dhe në 3 ndeshje ti bëre vetëm një gol. Po tani se kam u fajin që Sadiku dhe Gashi e humbën ato. Po tani sa ka fajin Modrić që është po shkon 40 vjeç. Apo që bën shtyllë me Francën. Tani Franca për mendimin tim është shembulli më i mirë, shembulli tipik i mungesës së eksperiencës. Po, po mendoj. Ti son gola 2 minuta dhe fundit. Unë mendoj që ato na janë kthyer eksperiencë. Tashmë skuadra që ka 3-4 pjesë të ardhur nga Euro 2016, mendoj që arrin të transmetojnë. 4 janë duke të da. Dhe të mos harojmë që kemi lojtar, pa nuk dua të ofendoj fare Brezin, por që janë luajnë në kampionate më të forta, pra ju e përmendët në Serie A, Premier League, La Liga, që janë në kampionate. Broja do jetë pjesë e ekipit? Mendoj që po, s'ka arsye pse mos jetë. Nëse Broja lë pas gjithë këto problematika, nëse fillon të luajë një lojtar Jackson mos gaboj tek Chelsea që edhe ai ka ardhur nga Villarreal, nuk është se ka shumë nuk ka të forcën, po themi, për ta kapur vendin e titullarit apo të rezervës parë. Broja absolutisht për mendimin tim me dashamirësinë që ka dhe Pochettino ka treguar që e do, mendoj brenda 6 muajve mund të arrijë që të jeti gatshëm edhe për ne kemi nevojë dhe për Brojën dhe për Cikalleshin dhe për Dakun. Nëse është hera parë që Shqipëria ka si stol, si fushën, thuaj se njësoj. Kjo është vërtet. Kjo s'ka ndodhur në jemi sa kujtoj. Unë uroj që të mos kemi dëmtime një. Me shumë modeste kam. Të mos kemi dëmtime. I bëra një pyetje kisha Adrian Alijen. Në lidhje ai jeton Zagreb, i martuar me kroate, ishte një intervistë shumë e bukur pasi u lidhëm bashk dhe po më thoshte për sa i takon skuadrës së Kroacisë. Po. Që okej, okay, pritet që ata pretendojnë që të kenë diasporë të madhe, po themi në Gjermani, Shqipëria ka pretendon që do mbizotroj, po themi nëpër tribuna, por dhe kroatët mendojnë që kjo është ne jemi më shumë se kroatët. Edhe kroatët mendojnë që do ta kenë mbështetjen. Do ta kenë mbështetjen më të madhe. Mendojnë që për neve sfida kryesore është mundim Kroacinë. Pastaj nëse kapim një barazim, qoftë me njërin, qoftë me tjetrin, do jetë fitore. Por kujdes, nga 6 skuadrat vendit 3, 4 më të mirat kualifikohen. Ne kemi një mirë te ky grupi se asnjëri nuk ka pretendime për ne. Jo, secilit mendon që me ne. Gjithë mendojnë që ne do na i marrim pikët të treja. Edhe e parë kanë shpërthyer memet në rrjetet sociale. Besoj që parë memet kanë qenë frikshme për si. Memet ata kanë të këtot, këtë sa herë. Po nuk kishin faj. U prend të gjithë se ne puna është, nuk e di pse nga që s'kemi pas shumë raste të tilla, një rast e marrim me shumë entuziazëm dhe menduam që me short do shkonim në finalet europianit. Në Europian do shkosh luash, kush të bjerë. Ke parë sa po na nënversojnë nëpër grup, nëpër rrjetet sociale me memet që po bëhen me shumë mirë. Memet po bëjmë ne vetë. Shumë mirë, pra shumë mirë. Ne vetë se ata nuk e kishin më që edhe këto media. Okej, mirë, shtetet jo në fakt, por rrjetet sociale dhe tuaja të faqet ato të futbollit më të mëdha që kanë parë domethënë me Shqipërinë. Po megjithatë kur ke po themi këtë lloj pritshmërie që do ja marrin pikët të treja, atje surprizosh, edhe në eliminatorin nuk është ishin pretendent fare. Jo, pa edhe kjo më vjen çirë çudi që të bën llogari tani të bjem këtu ti kim atje. Po shkove në European, luaj aq ndeshje sa të ka rënë. Mendoj po. Jo, nuk mendoj se kishte ndonjë shqiptar që ne pretendojmë që të fitojmë Europianin në fakt. Doja thoja jam me Albanin edhe unë në fakt nuk është rasti. Jo, tani mos ta bëjmë për justifikim që dhe me këtë ekipe do mundem edhe jemi në rregull se sot gjë njëri po mundi. Spanja me Italinë. Le të konsiderojmë të tilla, absolutisht, mos ta zhdramatizojmë pak. Jo rastësisht ne ishim në krye të grupit. Nuk është momenti që të ndihemi më inferior. Ne kemi vërtet grupin. Dy ndeshjet e fundit u mërziten njerëzit.
Umërcitën bën ndoshta është ajo e motivimit Blendi që ne motivohemi më tepër kur kemi ekipe të mëdha dhe këtë e treguam edhe me Shqip Faroe dhe me Moldavin. Kështu që pse jo të mos e tregojmë veten. Unë kam qenë edhe shumë afër kombëtarës, edhe në konferencat të trajnerit, edhe të futbollistëve, edhe gjatë stërvitjeve të tyre. Si ky grup me Silvinho nuk ka qenë asnjëherë tjetër. U bën goxha vite që unë në fakt jam pranë kombëtarës. Grupi thua ti i futbollistëve, atmosfera. Grupi i futbollistëve ti e kthen kokën nga stoli dhe ke lojtarë që luajnë në Serie A, lojtarë të La Ligës, lojtarë që janë në nivele të larta. Kështu që e vetmja gjë që mendojmë që do të bëjmë dhimbje kokë Silvinho është lojtarë që do të grumbulloj për Euro 2024, sepse cilësitë ka shumë të mëdha brenda skuadrës. Kështu që le ta zhdramatizojmë pak. Kemë mundësitë tona, do provojmë. Luajmë në Gjermani, rreth 2 milionë shqiptar nga troje të ndryshme do të jenë të pranishim që kërkojnë të jenë në stadion, do të kemi tifozin. Po shikoj në Hamburg se bashkë ishim në Hamburg. Në Hamburg zyrtarisht janë 32.000 shqiptar, po më thanë de facto janë 50.000 shqiptar. Ne mbushim njerëz 50.000 e stadiumin e mbushim vetëm ata, dhe i ke të gjithë. Plus sa kanë aplikuar këtej nga Shqipëria? Nga neve ku jemi. Jo, aplikimet më të mëdha për ndeshjen Itali-Shqipëri vinin nga Amerika, që thjesht sigurt janë gjithë shqiptar. Se italian nga Amerika që të aplikoj për të ardhur për të pandeshën, nuk ka. Unë besoj se do të ketë shanset e veta Shqipëria. Si, do të ketë. Ku ka skuadër aty? Ku ka skuadër aty që nuk është favorite? Është më shumë ose më pak? Më nxirr pak shortin e plot, të madhin të lutem. Përderisa gjithë skuadrat bën një ecuri dhe shkojnë atë kompeticion, janë të gjitha favorite. Ti thua të gjitha janë skuadra të mira. Dikush më pak, dikush më shumë, por të gjitha janë favorite. Po mund të ishte, megjithëse Ungaria ka qenë shumë mirë. Etiketojnë Serbia s'ka qenë aq mirë. Grup Ferri, sepse Grup Ferri normalisht e merr këtë sepse skuadrat janë tre skuadra që janë pretendente. Po pse edhe Franca, Austri, Holland, gjithë. Edhe ato gjithë skuadra. Ne kemi skuadra aty, kanë historinë brenda, por merret edhe kjo periudha e fundit. Po. Pra ecuria që kanë atë këtë periudhë. Ti vetë kë ke më frikë nga ato? Unë realisht nuk kam frikë asnjë. Pse? Me Spanjën kemi ndeshjen e fundit. Dhe kjo është një pjesë e mirë e shortit. Po, kryshe një loj fatin. Por, kemi edhe një fat keq, sepse ne luim shumë shpejt neshët para. Do doje që ta luajmë neshën të fundit në grup. Sepse kur luam neshët e fundit, gjdo skuadër ka kalkulime. Dhe gjdo skuadër nuk kalujem vetëm dy parat. Po, kështu në ndodhe dhe në 2016. Luajtëm të parat, pa po. Luajtëm të parat. Po, të luajmë të fundit, kemi pak një informacion se me qëfar rezultatës ne kalujem. Pra, kjo është e mira në thojza Spanja që na bjen e fundit dhe duke pas parasysh që Spanja ka një skuadër të mirë edhe nga historia, por edhe nga vazhdimësia që ka pas, që mund ta ketë kualifikuar thua ti kur të vitë ne. Po kishim luajt fundit, do të kishim informacion më të mirë sepse nuk kualifikohesh vetëm me një rezultat. Mund të kualifikohesh edhe me barazim, edhe me barazim me gole, edhe me humbje minimale. Dhe këtë unë e quaj fat keq tonin që luajmë të parë. 2016 fati nuk na ndihmoi për shembull. Luajtëm mund të ishim kualifikuar. Luajtëm të parë dhe llogaria ishte që mos psonim golin e dytë me Francën. Po të ishim psuar një gol në golavarazh, kishim më shumë shanse me kalu turin. Pra, unë mendoj që e mira që Spanja na bjen në fund, por e keqja është që edhe ne luajmë. Kur e petë, trambi shorti? Shikoj, vetë personalisht kisha një parandje për Italinë. Për Italinë. Por për tu trem, unë mendoj që janë katër forta. Më dorë tërsi kishtë ai Schneideri, po si shkoj kapi. A i kishtë e parë Shqiprinë dhe si surpriz. Mos të arrojmë që ne, nga gjithë inserti që edhe ju dhatë, edhe nga diskutimi, ne i bëjmë krahasime me të kaluar. Nuk jemi ose që kemi qenë. Je më të fortë. Jo, fare. Edhe ju e konstatu që ne kemi skuadër, kemi një skuadër. Ose Moldavia që fitojnë Polonie, dhe kanë bërë përmbysje. Diferencët janë bërë shumë të vogla. Dhe ne kemi një skuadër që jemi të kompletuar në të gjitha repartet. A jemi realisht kaq fortë se dy ndeshjet e fundit? Unë mendoj që po. Unë mendoj që po. Dy ndeshjet e fundit ne arritëm. Një ekip që nisi me humbjen me Polonin, po që bëri një nga ndeshjet më të mira që ka bërë. Dhe ishte shumë mirë deri tek ndeshja, deri tek pjesa e parë me Moldavinë. Dhe kjo pjesa e dytë me Moldavinë. Kjo humbje me Polonin vlen, ne na forcoi edhe ana mentalitetit, sepse nuk e menduam si herë tjetër. Jemi humbur, po kemi luajtur mirë dhe rrinim atë iden, kemi luajtur mirë, kemi luajtur mirë. Por të gjithë hallkat, sepse unë mendoj që hallkat janë shumë të lidhë me mirë, si federata, si stafi, si lojtarët, janë të gjithë bashkë. E menduan që humbja është humbja dhe fillon duke marrë neshet një nga një. Shej, kush ka qenë lojtari që ka qenë më shumë surprizë për ty? Këtë eliminatore. Unë mendoj që Mitaj dhe Asani. Dhe Asani. Për Seferin nuk surprizohem, sepse e kam drejtu tek Tirana, e kam pas lojtarë dhe ja dihet cilësitë. Por për zgjedhja që trajneri ka bë, duke ndryshuar komplet se mos harrojmë, sepse kanë ndryshuar, kanë ardhur lojtarë të ri për herë të parë, edhe pse kanë qenë për herë të parë,
janë bërë lojtar decisiv dhe përcaktues. Dhe përcaktues, u ndryshua komplet mënyra dhe sistemi dhe vendosja e lojtarëve në fushë dhe për një periudhë shumë të shkurtër, biles mos gaboj asnjë mbicore nuk ka bërë skuadra para këtij edicioni. Jo, nuk ka bërë. U arrit ky rezultat kaq i mirë. Pra, u bashkuan të gjithë këto hallka që unë thash, cilësia e lojtarëve me njëri tjetër, harmonia që është shumë e rëndësishme dhe merit madhe ka dhe edhe trajneri që arrin ti bëj lojtarët. Fak Silvio vet nuk mu duk i trishtuar për Shortin. Pati i realisht, një... realisht po, dhe mu fakt më bëri pak çudi se tha në kara Short shumë i mirë. Po pra ishte kurajoz. Ai vet nga natyra është kurajoz. Ai sa erdhi mori drejtimin e kombëtarës, u shkri direkt me objektivin që federata kishte. Po prisja të zverdhe i fytyrë dhe pash jeshil. Do dalë dhe shkëm kampionat Europian. Pra edhe i vetë është kurajoz dhe është njëri shumë pasionant që i merë sfidat me shumë pozitivitet edhe me shumë besim. Sa për punën e tifozve, edhe në hyrje dhe ndalje të Shortit, dyja anët e tifozve që kënarë shqiptarë. Iri vetëm shqiptarë që brorisnin. Pastaj, përderi sa... Po flasim për Shqipërinë, vendin e parë, ka drejt shehi që thotë nuk kemi më si për para, kemi ndryshuar, rezultatet të regojnë këtë. Duhet të, mos të ashojmë dhe me kaq pesimizm, vërtet janë skuadrat forta, por kujdojmë, Danimarka erdi ka pushimet, shkojnë kampionat e Europian, vazhdoj dhe shkojnë e fitojnë kampionatin. Kishte lojtarë. Erdi me fatin që u përjashtu Jugoslavia, se kishte parën finale. Po, tani Greqia, ka qenë grup të të mërshëm ka qenë Greqia. Greqia ka patur grup shumë vështirë. E kaloj grupi, nuk e shikon të asnjë. Edhe në atë skuadrë, nuk është se kishte yje, po ishin grup paka shumë si skuadra jonë. Pra, unë nuk po thënë e do shkëm të fitojmë kampionatin, do dëshiroja shumë. E mirë, po pak edhe pak modesti duhet të regojmë se e ka parë që të... Që të regojmë që të dy Europianët do dalojnë nga njëri tjetrit, pak në të kalojmë i grupë. Dhe në qovë se dalin dytët, po themi do lujmë e një nga tëtë grupi ta. Do kalojnë dhe 4-3 dhe dytët grupi ta. E vetëmja e sigur. Ja dhe 4-3 dhe më të mira. Po, ja dhe 4-3 dhe më të mira. Jo, thashe, i vetëmi kombinimi sigur të është e dytët që lujmë e dytët në asë. Pasaj tjerët kanë... Me dytët në asë, ja i dhe mere dhe është kush mund tjetë aty. Jo, s'mere dhe se Skocia shumë mirë. Me Zvicrën... Kishe diçka se po më thoshe? Unë do të thuja që... Eva si erdi dita ta një të lujmë në të barabart me Italina, po më viltuje një. Unë e konsideroj pak me fatë që të luash para dhe me Italinë dhe me Spanjën. Për faktin se Italia si do qoftë tërheq shumë vëmëndjen dhe kush do që luan me Italinë përbën një eveniment të tjesë zakonshëm. Publiciteti, reklame, Spanjë, Italië. Me Gjermaninë, do shta jo ajtë shumë, as me Anglinë, kurse me Italinë... Po edhe në 2016, kine pa dhe më parë, kemi bërë lajmë atërë në Google, kërkimi për Shqipërinë u rrit në ndeshjen me Francën. Nuk u rrit asë ndeshjen me Rumaninë, asë në ndeshjen me Zvicërë. Italia për ne, për një publicitet... Mos haro që Spanjën, Italinë, e shofin Nazi, e shofin Amerikën Latine, e shofin Afrikë, nuk shofin Rumaninë... Si Shqipërisë është maksimal për këto... Kjo është maksimale për pradeshën se kanë mediatike për zhvëtërës... E kam nga eksperienca një farë mënyre që gjithë shtetet duan të luajnë me Italinë, sepse Italia në fundë-fundit është një shtetë potencial me futbol dhe përbën një sensacion, përbën reklam, publicitet dhe mos arrojmë një fakt shumë të rëndësishëm. Duke qenë që ne e njojmë mirë Serina, kemi shumë lojtarë, ne si kur do luim pra me një shtetë që e njojmë mjaftë mirë, dhe kur të vi puna, kur të vi qërëshori, ne do kemi një informacion staff i lojtarët, do kemi një informacion jafë zakonisht malë për Italinë. Ndë një Gjermanie që një farë mënyre mund më skeshtë të dojë informacionin, Anglinë... Në kemi 7 lojtarë të Serie A... Pra, dhe për të regoj një kërëzitet, sot, diskutonin sot, duke qenë që Donnarumma është një jashtë formë, në mënyrë absolute, me gabimet e pafalshme, me ndonin ndeshjen me Shqiprinë, si mund të luim me këte portjerë ne në ndeshjen e parë me Shqiprinë. Kjo është pra, në për të reguar se sa të interesuar janë, sa afer do e kemi, gjdoj gjë që do të nodhin futbolin italian, do jemi të ingranuar, do kemi informacion. Jo, po do jemi të pregatitur. Nërysho është për palë Gjermani, se e kemi pak largë informacionet janë. Dynë jashtë forma i dhe delë më i miri pushës në jërë. Pastaj ndeshja, sigurisht që 9 minuta varet për shumë arsye, por unë e gjukoj që... Me fatë që kemi Italinë, se më të lush me Slovenië, Danimarkën dhe... Dhe bilesë, është fatë i madhë që ne i bëjmë ndeshjet 90 minuta, dhe njëse 70 kemi pasë bëjmë, ma menti. 20 minuta dhe fundit s'kishim fuqi. Ja, pa, shumë shpejt me ndohë që ti bëjmë ndeshjet... Ndeshjet 70 dhe... Për shumë, po t'ishim në vëtë Danimarkës, atje, te grupi C. Qa do ndodhë, për shumë, një e fort Anglia, edhe me Slovenië dhe me Serbinë.
Ora tash nga ana mediatike të pak, në vëmendjes botërore, Shqipëria arrin maksimumin. Luan me Italinë, me Spanjën, me Kroacinë, të tre vende, dy kampionë bote, një nën kampionë bote. Janë vende dy të tjera. Është akoma më mirë, akoma më mirë se sapo ishte tek grupi i Hollandës e Francës. Buffon më vjen keq që paska thonë që se njofse. Jo, nuk e njohim Shqipërinë. Jo, nuk e njohim. Po. Ka ardhur, ka luajtur me Parmën këtu në Meteutën në 94-ën ka luajtur. Ai ai flet për ekipin e Shqipërisë tani, po 94 vile më mirë që ka informacion, pra jo, ka informacion, kanë nuk kanë nuk mund të thuash. Informacion kanë se dolim edhe të parët se po nuk është se kanë mesa, ata nuk mund të kenë informacion për këtë kadër. Ata janë mediatike blendi që në momentin e shortit, që tek po arritin që të shkuani si gjithë media. 5 në Barbotën, si në 94 kemi luajtur Shqipëri Spanjë në Qemal Stafa kemi mundur 1-5. 5-1. Ndërsa me Spanjën shulku mbetet enigme madhe ndeshja që nuk është bërë në 91-shën Shqipëri. Që ishin gati për të nisur, kishim takimin e dytë për të bërë dhe ndeshja nuk u bë, morën forfe, FIFA, UEFA nuk dejoi. Po, ndeshjen e dytë mas 9-0 se kanë marrë forfe. Po një ndeshje me Spanjën në 91-shin ishin gati për të nisur, po themi si në avion i thanë jo nuk do shkoni, ndërhyri FIFA, UEFA, jo i thash pa siguri dhe ran dakord. Po, ka qenë ato muajt e. Po, dhe ndeshja nuk u bë, spanjollët ne kemi pra një ndeshje mangut me spanjollët pa. Ata pas kanë borxhat. Ata ta shlyen tani dhe lajm. Kështu që por Italia për herë të parë në Shqipëri ka në 84-ën me shpresat. Me shpresat. Për herë të parë ka luajtur dhe ka fituar 1-0. Dhe na eliminoi. Nuk i bën përshtypje herë të parë që ka ardhur një skuadër italiane. Ne themi që në anën mediatike më shumë për njerëzit që ndjekin prej kohë. Do marr vëmendje Shqipëria. Ka qenë dy kohë ndryshme. Në atë kohë lojtarët brenda e donin vëmendjen për të transferuar diku jashtë. Kurse tani lojtarët që kemi në gjirin tonë e kanë vëmendje. Jo, flas vëmendje ndaj Shqipërisë në përgjithësi, më. E kanë vëmendje dhe ato e marrin si ndeshje. Jo për futbollistët, ndeshje normale, kështu që nuk ndikon fare nga doza emocionale. Të thash që edhe në kërkimin në Google për Shqipërinë ishte shtuar gjatë ndeshjes me Francën. Pra, kur Franca luan me një ekip që jo nuk e njohin shumë, se nuk është se Shqipëria njihet në gjithë botën. Kjo që i bën rezistencë. Ço, s'është. Bën rezistencë 10 minuta. Sa mundi. Ndërkohë, cilat janë reagimet e Dukës dhe Silvinjos? Me njërë mbas hedhjes shortit, mjetë Silvinjo në parin, nënda të lutem. Nëse nuk janë këta, janë Portugalia, Franca apo Gjermania. Janë të gjithë të fort. Po kishte edhe skuadra të tjera, ndoshta këto që vijnë nga play-offi. Duhet të punojmë fort. Unë jam absolutisht i bindur që lojtarët janë të kënaqur. Duhet të luajmë ndaj kampionëve, ndaj faneleve të rënda që të motivojnë. Mendoj se duhet të punojmë shumë pasi janë skuadra të forta dhe të shikojmë. 7 futbollistë të cilët luajnë në Serie A, çfarë do të ndjejnë kur të përballen me Italinë? Unë mendoj se do të jetë një atmosferë shumë e bukur. Pasi kemi siç e the 7 lojtarë të cilët luajnë atje. Pastaj ka një marrëdhënie të mirë mes Shqipërisë dhe Italisë. Mendoj se do të jetë bukur. Ka marrëdhënie të mirë politike e kemi për momentin, të mirë, megjithëse rregulloi dhe Vučići sfumni, kështu që nuk e dim si do shkojë, por gjithsesi ndeshja me Italinë edhe hapse, edhe për arsye të raporteve, por edhe për arsye të stadiumit, ndeshjen e parë ma nxirr dhe një herë e kemi në Dortmund apo jo? Në Dortmund kemi super komunitet shqiptar, përveç që vinë nga gjithë Europa, kështu që besoj që ne në stadium do jemi dominus. Ku do flem shulku? Besoj këtë ditë do mbyllet shpejt, më shpar dihet e sot. Po ku do vendoset ekipi? Në të tre vende do zhvendoset apo do jetë një vend dhe do shkojë? Do të kemi një qendër servitore ku do të akomodohet ekipi. Besoj do të jetë afër Dortmundit. Po dhe pastaj do shkojë. Pastaj do të lëvizet një ditë para ndeshjeve, do të shkohet në qytet në Dortmund, në Hamburg dhe në Düsseldorf dhe Dortmundi një janë ato, s'ke nevojë janë afër. Prap afër janë ato, po do të shkohet një ditë para në hotel që të jetë mundësia 10-15 minuta nga hoteli në A që mos stoi një orë, se është rreth një orë. Është rreth një orë, sepse sot lexova që jo, më mirë mos e pyet. Italia ka probleme me fushat e stërviteve, se për arsye që ekipet e mira në Gjermani nuk i kanë lënë fushat e terrenet e mira, ekipi italian ka nxjerr pretendime për terrenet ku çdo stërvitet përfaqësuesja. Nuk e di si është situata, pra më duket pak e çuditshme kjo. Po, është vërtet, sepse Italia besoi ka aplikuar që 2 muaj para kur kemi aplikuar dhe ne, që kemi aplikuar në 12 hotele. Hotelet kanë dhe qendra servitore brenda. Të gjitha hotelet kanë edhe qendra servitore brenda. Kështu që nëse Italia ka dalë jashtë skemës
Se... Po pra kanë pretendime ato. Terrenet që do stërvitet të nuk janë të kualitetit lartë se ekipet e parë. Që tani fillon justifikimi italian. Tani edhe i njeh italianët gjithmonë anko. Jo, thash mos nose. Jo, ato kanë stadiumet e vet. Jo, më shqetësoi kjo që ekipet e mira në Gjermani, pra klubet e mira nuk i kanë lejuar. Shqetëso për Italinë më bukur. Jo, flas për me jemi në grup me që ka shumë ku. Ajo, ajo bindes inshallah që do ashtu si thonë ata. Me që the edhe them për Shqipërinë që që ka problem terrenet me fjalë mënyre të kësaj natyre. Po vendosja parë do jetë Dortmund Düsseldorf. Vendosja do të jetë, jo, vendosja qendra ku do të akomodohemi për gjithë ditët që do të trim në Gjermani do të jetë afër Dortmundit. Dhe sa kohë përpara shkon ekipi? Dhe normalisht do të shkoj dy ditë para ndeshjes. Do të jetë i akomoduar në i akomoduar. Po ekipi për sa kohë do grumbullohet? Pastaj do të jetë një javë 10 ditë para do të bëhet ndeshjet miqësore në mars dhe do grumbullohet në Shqipëri fillimisht. Nuk e kemi vendosur akoma. Se mund të jetë edhe në Gjermani. Mund vendoset në Gjermani, në Austri, në Itali, ndoshta. Ne 2016 kemi ne në Austri. Në Austri, në Austri, në Austri, po. Për të shkuar bëm ndeshje miqësore me Ukrainën në Bergamo, pastaj u nisëm për në Francë. Për Francë, pra më e mira është të grumbullohen diku se. Në Austri u bë përzjedhja e Debiazit që u larguan katër futbollistë. Në Austri ka qenë. U largua edhe Bera Gjimshiti pastaj. Kur të heqin valixhet katër, ai ka qenë. Ajo ka qenë Bera Gjimshiti pastaj u kthye si kapiten. Ajo do të jetë 2 javë, 3 javë ka qenë ditë shumë shumë e keqe, shumë e vështirë. A ka qenë katër veta nga ekipi. Të gjithë rinin me mendje që do na hiqi. Si? 23 të ikin. Tani katër. E di, po, është vështirë vendimarrja. 23, po ti shkon deri aty dhe të kthesh, por tashmë për Gjimshitin ishte më shumë nga gjithë ky kualifikim nga futbollistët. Gjimshiti është në ato rastet kur pati tash problem mbrapsh, domethënë një me gjithë punën, me gjithë eliminatorët janë se nuk mund të shishë edhe padrejtë. Ishte një zgjedhje e Debiazit për zgjedhje, zgjedhje. Vendimarrja është këto eliminatorë janë grumbulluar pothuajse rreth 40 lojtarë. Sa? 40, janë të gjithë... Edhe duhet të shkojnë 23. Të gjithë edicionin. 25 janë aktivizuar, do të jenë 23 të cilët do të vinë në Gjermani, pa diskutim që është zgjedhje e vështirë e trajnerit. Ka lojtarë të grumbulluar nga kampionati? Ne shpresojmë të kemi mirë me Shnedir. Po, po, po. Ka. Dhe prapë ne nuk e dinë se dhe është një gjë që del gjatë kësaj kohe ndërkohë. Nëse do të ketë dëmtime atë që diskutuam për brojnë, lojtarë të tjerë, rikthimi do të rikthehet kumbulla. Kështu që ai fati i madh që kemi ne, mendoj është që atë që diskutuam po pak, pak më lart, është fare, nuk është deri tani për momentin jo, jo. Për momentin jo. Është rikthyer, po jo për tu aktivizuar. Fati i madh që kemi ne është që në të gjitha repartet kemi mundësi të zgjedhim lojtar. Ndërkohë përpara, besoj Vili e mban mend shumë mirë që kemi patur një lojtar po të dëmtohej se po mos luante për arsye kartonash, kishim probleme të mbajën ekip. Sot atë që diskutuam në stol, kthej kokën mbrapa ke gjithë lojtarët që luajnë në Seri A, po diun Spanjë, Portugali, ka vëshër edhe stadiumi kur dalin lojtarë në nxemje, entuziazmohet. Pra nuk janë lojtarë që kanë edhe pritshmëritë. Vetëm për alternativë për Krahun e Majt, kot ta hapur si për diskutim, një alternativë e Mitajt, kush do të ishte? Përveç tis postimit hysa që e ka bërë edhe më përpara Krahun e Majt, kam përshtypjen se vetmja pikë ku mungon ai dublusi original. Po them i në kombëtare. Pastaj gjithë pozicionet e tjera mendoj se janë. Po Mitaj pas kanë xhep atëra. Kush? Edhe 22 do gjejmë, një e morëm vesh. Mitaj un kur e kam parë ndeshjen e parë nuk e mendoja që ishte thash ku doli duhet mendoja 40-30 vjet. Gjejmë 22 të tjera. Mitaj duhet të luaj vite që do kur e pash. Thash po ky ka një siguri me se kisha nuk e kisha ndjekur thash kush është si një pasim sakt me topin një është shumë e çuditshme se si se e përmendi pak Shehi më herët se si trajneri pa pasur asnjë ndeshje miqësore merr guximin të grumbullojë Asir Hasanin nga Hiçi me gjithë respektin dhe pastaj Asir Hasani i del një nga lojtarët më kryesor të eliminatorëve dhe është bast shumë i rëndësishëm si mund ta bësh pa miqësore. Kemi një person që analizon që Shulku duhet ta di, i cili mbasi kishte analizuar videot, na tha që kemi një person, një sallaks që është shumë interesant në Hungari dhe tani luan në Korenë e Jugut. E Jugut dhe kanë parë videot dhe e kanë është interesant, ai doli golashënuesi me golat më të bukur të eliminatoreve. Më thënë ishte më shumë se interesant. Ja morën dorën nga fundi, pesi shkonin 5 veta për ta mbyllur, po tik po ta kapte topin. Jo, shiko, përzgjedhja dhe prurja e Hasanit aty kërkon shumë punë, pra që ta studiosh, ta analizosh dhe ta marrë. Por ka të bëjë edhe me Debiazi, e këtej ndryshoi dhe stili i kombëtarës. Filluan të shiheshin më shumë lojtarë jashtë, jo vetëm ata që tregonin dëshirën. Filluan të gjurmoheshin, filluan të kontaktoheshin. Patjetër, por edhe mënyra e punës së federatës ka ndryshuar komplet që nga organizimi i Shqipërisë. Ky ka luajtur një herë, pra se ka luajtur në Shqipëri, po. Po tash, nga Shqipëria. Një herë pa ai prezantuar trajnerit në kombëtare.
Plus që të bëhesh dhe decisiv është hapi madh. Po, hap, absolutisht po. Plus përzije dhe, po ka të bëhe dhe moduli lojes. Sepse ne luni me rejen 3-5-2, lojtarët ansor, po. Nuk ishin shumë në loj. Pra sepse luni me dy sulmus dhe pa lojtarë ansor. Një ka pika të rëndësishme është që i gjithë stafi Silvinës, që ditë në parë që është firmos kontrata, dhe deri më sot është i akomoduar çdo ditë si gjithë punojësit e tjerë të dratës. Jam për ditë. Po kjo është ajo që thash, hallkat nuk kanë funksionuar shumë mirë. Si Silvinia dhe Rider and Dark? Vjen si gjithë punojësit e tjerë, vjen në mëngjes dhe sikur ikën nuk dihet pastaj. Edhe s'delas për kafe rrezik. Jo, nuk del për kafe. Apo imagjino. Kafe pihet aty brenda në federatë. Teta, intervistën e Dukës. Spanja padyshim është ekip nga ekipet më të mira të botës, Italia kampioni i Evropës në fuqi, Kroacia finalisti i Kupës Botës, por është vështirë që në këto të paktën 20 skuadra të kualifikuara të gjesh skuadrat më të gjitha janë të forta, më mirë që luajmë me skuadra edhe të forta, por edhe me histori. Po duket sikur shanset janë pak më të reduktuara. Po kur luan në një kompeticion kaq të rëndësishëm ku shkon kaq lart, gjen vështirësi akoma më shumë. Kështu që ne e kemi kërkuar këtë, e kemi merituar që të vim këtu. Ju pash me presidentin e Federatës Italiane, cili ishte impresioni tyre? Në fakt, presidentit Gravina i thash parandes që nuk do doja të luaja kundër teje. Por shorti tashmë në soli dhe i thash ki kujdes. Po? Jo, po shikoja shortin e Greqisë, se përmëndëm këto, Greqia ka qenë grupë, Portugali, Spanjë, Rusi. Që Portugali ishte vend organizator, po dhe shkojnë dhe finale. Me Raul, me Hierro, me Shok. Po ishte ndër në... Edhe ku shkoj, pastaj prap me Portugalin. Në finale. Po me Greqisë ishte një ato të qudit të ndodhe. Ka ndodhe dhe në me Danimarkën, ajo e njëta gjë. Ka ndodhe me Qekoslovakinë. Jo, paka shumimin në kjoj rastisë. Në Europian ndodhe, në botëror nuk ndodhe që, po në Europian... Po ndodhe Kroacia në finale. Finale, po të mirë. Si? Sot e gjë me Panjenkën, me golin. Po, Qekoslovakia, erdi pas i pretendim, doli kampione e Europës. Edhe Jasir Asani që ishte. Tani, dua një të shkurtër. Kë mendon nga tre ekipet që ne kemi shansin më të madhë për të fituar? Pyetje e vështirë, por unë do të shpresoja dhe mendoj që do të paraqitemi shumë mirë, do të marrim rezultat pozitiv patjetër, mendoj, sepse për gjitha këto që tha më lart, kështu që shpresoj të marrim rezultat pozitiv në ishin e parë, sepse është shumë e rëndësishme. Është decisive për mbetutje. Për vazhdimin. Pejana. Kë mendon që kemi shansin? Unë thash Kroacia është vetë skuadër që ne kemi më shumë shansin. Të vetëmen që unë kam shumë frikë. Se ne me këto ekipet balkanase gjithmonë s'kemi qenë... Po të ashe krasuar me Spanjën dhe me Italinë? Tani ne nuk e kemi parë dhe nuk e dim, po për Spanjën njerë dyshoj shumë që ne të mund të... Po e kemi punë Spanjën. Kur të shkojmë të Spanjën, do jemi... Kështë që ndoshta dhe ndë një Itali duke qënë se nuk pati ndë një... Përfajsim maqë shumë dënjitoz në eliminatore, por që, okej, Kroacia Itali, pra. Kroacia Itali. Spanjë po alë, se nuk... Gjan. Unë dhe isha shumë i knaqër së të bërim tre barazime në grupë. Tre barazime? Jo, dhe unë i knaqër dhe isha, po. Po, është puna i marim dot. Tre barazime, mund t'i marrës, në isha fillon 0-0. Tre barazime, menim një fitoren edhe prapë, brënda jemi. Po, bravo. Po, me kë pra, të zbegjit dhe. Me kë, të zbegjit dhe. Me kë, kemi shanset dhe më da. Unë, tani, shanse, unë jam dakord me ty, me Kroacinë dhe kemi, ndoshtë adhe për këtë nënvletësimin që dashu pa dashu shkon, se dhe ne shojmë, kush është me forta dhe kush është me dopta. Spanja, Italinë, bo. Qishna shojmë dhe neve. Dhe te Kroacia dhe mund të kemi një problem. Unë mendoj që me ndeshja hapse, numri madh i shqiptarve, për njohjen që kemi me kundërshtarin, mendoj që tek Italia kemi më shumë shanse, pastaj Kroacia dhe pastaj tek Spanja më pak. Te Spanja kemi më pak. E tha dhe shej fakt, 90 minuta janë ato varet si të merr ndeshja. Ndonjëherë thyn goli sikur të vish vërdall rrfushës dhe nuk hyn. Po njësoj do të renditje për nga shkalla e vështirësisë, Kroacia e para, më pas Spanja dhe Italia. Me Kroacinë mendon që mund kemi më. Me Kroacinë mendoj se ekipet ballkanase është ajo që ju that pak më herët që të mos bijem në përsëritje. Ndërkohë vërtet ka emra të mëdhenj Kroacia, por nuk ka të njëjtën cikël lojtarësh që ka pasur. Okej, e tham edhe pak më herët që eliminoi Brazilin, por sigurisht që ka pasur ndryshime. Megjithatë, unë jap shanset Shqipërisë dhe jam shumë besimplot. Jap shanset Shqipërisë. Të paktën për në vendin e dytë kam shumë shpresa që mund të bëj paraqitje shumë të mira. Për të dramatizuar të gjitha, sepse, oke, të fundit në grupë, ne nuk duhet të ndihemi me inferior. Unë e thash, ne kemi gjitha kualitetet, gjitha cilësit, të gjithë frymën e grupit, me një trajner që ka luajtur në nivele shumë të larta, prandaj dhe aty nuk i duhet. Më shumë duhet kënë tjerët frikë nga nesë sa ne. Se ne njëri dojë në zimjetër nga ta të rejë. Një dhe kamë i për sekundë. Ekipe që të fin të lekta në letër në njëri duhet. Ata të gjitha kanë kualifikimin më të rëndësishëm se ne, që ne njërin
do ta përvlojmë. Ekipet e lekta në letër ndonjëherë tapin shumë vështirësi. Patjetër, po ja, ajo ngajherë me ato ke probleme më shumë. U vil të jenë konflikt interesi, po duhet të shpresh. Unë gjykoj kështu, unë them kështu, duke parë historinë, duke referuar pak historisë, duhet ta shfrytëzojmë. Italia është i vetmi një ndër ekipet pjesëmarrëse në European dhe botëror që ka bërë ndeshjet hapse, ka pas skandal. Dizastër. Nëse do t'i referohemi me 66-s, e ka eliminuar Korea nga një dentist. Sanon i boni gol, i shënoi gol pra në 70, pra Italia në përgjithësi në 82-shin mori kupën e botës, ka qenë dizastër në grup. Ndeshja parë me Kamerunin. Pra unë gjykoj që historinë duhet ta shfrytëzojmë me këtë skuadër dhe ne surprizën do ta bëjmë me Italinë. Me Italinë. Ja, hera parë. Ndeshja parë, ndeshja parë. Ekipet janë të karikuar. Ato që tham, karikimi, tifozeria, pasioni, dëshira. Tifozeri besoj ne duhet të jemi shumë mirë. Pra, dhe i referohen pak historisë. Historia i kanë duhet ne duhet ta shfrytëzojmë pak historinë me për ato që thash, për ato që thash, po. Cidorela. I besoj profesorit unë. Profesori tha me Kroacinë ndeshja më e vështirë, me Italinë ta tentojmë. Dhe po e thoshte edhe gjatë kohës që po bisedoja në studio, kur po e nënvirsonte. Po e nënvirsonte Albani Kroacinë në fillim të emisionit, kaluan 50 minuta ndrove mendje se Kroacia më e vështira. Apo thoje Modrić 40 vjeç e nisë kështu emisionin. Kjo ishte këndvështrimi, e thash i gotës gjysmë Bosh. Tani nga fundi e misionit ti jep plot. Jo, po prapë them që ballkanaset prapë janë të vështira për neve, për ne. Por Blendi, edhe një gjë tjetër. Që rasti grupi në Euro 2012 që në finale ishte Spanja dhe Italia, fitoi Spanja 4-0. Në vend të Shqipërisë ishte Irlanda. Kanë qenë të treja këto skuadra. Spanja mori 7 pikë, Italia 5 pikë, Kroacia mori 4 pikë. Ka qenë identik një grupi. Vetëm në vend të Shqipërisë ishte Irlanda në 2012-ën. Irlanda... Për mos bërë matematikë të ndeshjes fundit, mendoj që ndeshja më vështirë është kjo me Spanjën. Pastaj letjet e fundit ajo, pa ajo është... Por duke qenë e fundit ajo, ka një drejtim. Aty edhe një fatë keq që në rastit je i eliminuar, ata janë edhe pak spanjollët, nuk është se janë shumë me sedër që e din që ti je eliminuar edhe po të kursejmë. Jo, nuk e kanë treguar që në ditën më në hallë ishim 9 vjetor 99 na futën. Jo, diku është edhe problemi, do luajnë këta. Do shplodhen titullarët e dy ndeshjeve të para, do luajnë këta që duan zënë vendin edhe do jetë maksimum. Zakonisht kjo ndodh. Ndeshja me Spanjën do të thotë pam dhe ndeshjen me ishit varore. Se nuk ta tregon Albani pak batutën se ka një shumë bukur për Spanjën, me Andi Lilën, po të ta thot vet, po ta. Ajo, do ta thot vet Andi kur tjetër. Okej. Duke lënë më një anë historinë, por duke u bazuar tek ecuria e këtij viti të fundit. Flasim si janë sot ekipet. Po, unë mendoj dhe besoj që ndeshjen me Spanjën kur shkojmë ne do kemi o 2 o 4 pikë. O 2 o 4 pikë. O 2 o 4 pikë. Kur shkojmë te Spanja? Kur shkojmë te Spanja. Pastaj ne ja lejmë Spanjës fare. Se mos i duhet Spanjës. Tu pa të bë. Mos i duhet Spanjës. Ne kemi emisioni i regjistruar në YouTube për këtë deklaratën apo? Po, po. Po e lëshon kështu. 2 ose 4 pikë. Do me jep po cilën nga dy ndeshjet shef më Italinë, ha? Them ndeshjen e parë sepse edhe të gjithë ambienti, stadiumi dhe mbështetja që ekipi jon e bazon tek sidomos tek njerëzit, tek tifozët, besoj do të na japë shtys për të bërë më mirë ndeshjen e parë se dytën. Edhe ne do ta bëjmë ndeshjet gëzohen dhe gjithë emigrantët në Itali. Që ta bëjmë atë, atë vesh faleni, ta bëjmë si Ulu Dortmundi. Apo jo? Gjenova, po, plot ishte stadiumi. Vetëm me shqiptar. Vetëm me shqiptar, edhe normale. Atëherë, unë falenderoj 7 ftuarit, ne do kalim spotet para publicitare në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë, sikur se thash, do të jemi në bashkëpunim me Qendrën Shqiptare për Gazetarit Cilësore dhe Ambasadën e Shtetit Bashkuar të Amerikës, të cilët kanë transferuar misionin 31 minuta brenda emisionit Opinion, do jenë 18 puntata, 36 histori. Do fillojmë që sot me dy historitë e para, po do i prezantojmë njëherë pas spotit publicitar. Spotit publicitar i kthehemi sërish transmetim. Jemi rikthyer sërish transmetim pjesën e dytë të emisionit, sikur sa anonçova që në fillim, që sot dhe për 18 puntata rresht ose 36 histori. Emisioni 31 minuta, një produksion i Qendrës Shqiptare për Gazetarit Cilësore në bashkëpunim me Ambasadën e Shtetit Bashkuar të Amerikës, do të transmetohet në brenda emisionit Opinion. Do të jenë pjesë e dytë dhe tretë e emisionit Opinion. Do të fillojmë sot. Në fakt, Qendra për Shqiptare për Gazetarit Cilësore dhe emisioni 31 minuta mundohen të fokusohen tek investigimi, tek analiza e fenomeneve dhe ngjarjeve të cilat kalojnë pa shumë vëmendje në mediat shqiptare ose që nuk marrin peshën që realisht ato kanë nevojë të kenë, është një shikim pak më i thelluar, më i plot që bëhet për emisionin historie 15-16 minuta për secilën prej tyre. Sot do nisim me dy histori të para të realizuara nga gazetaria Denata Kola. E para është ajo që tregon raportin se si ka ndryshuar raporti i politikës me mediat
që prej fillime, po themi mesit viteve 90 dhe deri aktualisht, çfarë ka ndodhur? Pse ky raport që ka qenë më i konsoliduar në marrëdhëniet midis tyre është bërë më relativ dhe më pak influent? Do ta shohim më pas se çfarë ka ndodhur me këtë shikim përmes syve të protagonistëve, të atyre që kanë njohur mirë dhe natyrisht përmes analizës së rasteve konkrete për gjitha këto vite. Kjo do të jetë menjëherë pra më pas, ndërkohë që në pjesën e tretë të emisionit do të fokusohemi tek një tjetër histori që është shumë interesante, rritja e turizmit në Shqipëri, zhvillimi i madh, ardhja e menjëhershme një numri turistësh të paparashikuar dhe të pambuluar nga hotelëria shqiptare, pra nga kapacitetet e hotelërisë shqiptare, nxitën në Shqipëri zhvillimin e Airbnb-s, një formë re e hotelërisë, e cila versus asaj që quhet hoteleria tradicionale ka marrë një vend shumë të madh në Shqipëri, gati një konkurrencë e plot me hotelerinë. Po çfarë ka ndodhur me Airbnb-n, pse zgjidhet Airbnb-a dhe çfarë raport ka kjo me hotelerinë dhe sa ndikojnë të dyja këto bashk në rritjen dhe zhvillimin e turizmit në Shqipëri. Këtë do ta shihni në pjesën e tretë, por le të nisim me raportet e medias me politikën, pra janë dy historitë e emisionit 31 minuta për ditën e sotme. Le të ndjekim të parën, pra raportet mes politikës dhe mediave gjatë gjithë këtyre viteve, dhe më pas në pjesën e tretë raportet mes Airbnb-s dhe hotelerisë tradicionale. Le të ndjekim.